vajza inteligjente si ajo e shkëlqyer në mësime dhe sportiste me energji të pashtershme, sa dhe djemve na turperonte kur gjiteshim bashkë tek mali i Dajtit. Zbritje të vështira, njëra nga këto ishte zbritja dulfer quhesh. Vërtet? Keni bërë ndonjëherë? Unë jo. Jo. E dija që dhe mua do më turperon të zysha. E thasha aman, më të bëni ndonjë sfidë se do fitoj zysha dhe unë jo. Zbritja dulfer është të lëshohesh nga një lartësi e madhe 40 ose 50 metra, po që s'të kap këmbë, nuk të kap tok fare, je në ajër. Zonja Luljeta nuk është mirë. Dhe ti ishe si kokë remollës. Si kokë remollës. Nuk kisha asnjë gjë në datën 25? Absolutisht. Jo më 25, as më 24, as mbas 25, s'kam qenë gjithmonë normal. Ai lajmi vazhdoi një 2-3 ditë akoma, dhe akoma kur kaloi në rrugë, më thashë, "Si u bëre të shkuan?" Apo, "S'kam pasur gjë," thoshë, "Unë jam shumë mirë. Unë s'kam asnjë gjë." Po pse s'ke qenë smur? Jo, më thashë asnjë gjë.